Pse je nervoz? Qysh ja jemi? Çka ki nervoza? Mos vet. Hec, po të shkoj ga për ftyra. Po jam shumë nervoz. Ama lulen në krah djathtë pa shka. Shini, shini që po bëni? E një mirë, që shini, që po bëni? A jeni mirë në emë që shje? Oh, është gjallën! A jeni mirë e rahat? Pura, së të nervoz, po shkë. Ule, hajde ma përpara, qëtu si Alica ma e mirë. Po e po më pengat që jam të kajtë. Pse moj qa kina që? Qa ki bre? Oj, kule, kallzom që jam pire me atë të natë nervoz me njëherë. Me njëherë kallzom. Po qysh mos me ka nervoz? Ha? Kërkujna në shpi teme s'pi bjen men për mue. As ati gjos tem, ja unë ndri që kita. Ja, bre, ja, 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 ha. heq, valla. Ha, qa u Erë bërë, pi fal. pune, kish ma bjen ai dhurat, ai heq. As di ke qarë dite është mëri? Edhe? I thash, o ti burri jem, po pse më rizë më ma bën najherë naj dhurat si këty na here që ma bëjshë si përpara? Po? A di qa më tha? Ha. A e din veç? Qka? Ku ki pa ti peshkatori që e nxën peshkin me ushqy masanej? Po, ai të mëri se burra që ashtu janë. Ai që unë e burrit tem pi thëmë, thash, lëveç, a m'don, tha po. Thash, me bone me dek, qka bo ti? Tha, tranohna. E, thash, që tranohësh, thash, okej. Ai, ka kështë muj tash mu martu me dikon tjetër? Tha, normal që po, tha njëri tren, tha, qka s'bën? Ja po, ja po, po, që ashtu thuj. A njerë dhe qika me dhonër. E? Ku menova që ata po din? Po? As ata sen. Ha? Kur e këshyrë telefoni mu kish bloku, e të bona, e të bona zero, mërzita dhe ma shumë. Edhe? E mura i dhondri, jam kështë për ndreq, tha që për këshyri. Po? E mure ndreq, tha që për të bën. Për ta ta përvaj, pe prek numrin e vetë. Ha? A di mëri qa i dul? Qka? Dhondër magori. Oj, e, hop, oj, e, hop. Po qysh e ki memoru, që ashtu qysh e ki regjistru? Po ti, o të kom thonë në lexo ka një herë naj sen, e kishe di që nuk bën me regjistru ashtu se ta sheh dikush. Ja po mirë e ki, valla, se leximi është e mirë. Po, Ama normal. fort, bre, fort e i mirë. Po, normal. A din ku pe di? Ha, Se aty njani lexoj ke sahatat e ujit. po? Sot është deputet. Me dhe diçka. He? A mos pa hiri punon në fabrik të Milkës? Psa po do me thonë që me amel se çokollada? Jo, mëri, jo. Po më dukesh original si kur e lupa në reklam të Milkës. A ti qka? Erdhi dhe djali erdh. Po? Menova që ai po din diçka. Po? A sa i hitë sen. E të qartna. E ku desh luta. Ha. E ti kthena. Ti e kështu e, ti ashtu e, ti zbën e ti. O qka si thash? Dhe sa mo në fund, a di qa i thash? Qka? Se mos, ki, të natja thash. Po? Thash ti e debil edhe i papërgjegjshëm si baba jot. Po? Kur buri pe atjetë. Mu, tha, po më thuj pa debil e i papërgjegjshëm. Thash ti më shile, se s'jam të fol me ty për ty. Ai që unë e burrit tem pi thëmë, thash, lëveç, a m'don, tha po. Thash, me bone me dek, qka bo ti? Tha, tranohna. E, thash, që tranohësh, thash, okej. Ai, ka kështë muj tash mu martu me dikon tjetër? Tha, normal që po, tha njëri tren, tha, qka s'bën? Ja po, ja po, po, që ashtu thuj. A njerë dhe qika me dhonër. E? Ku menova që ata po din? Po? As ata sen. Ha? Kur e këshyrë telefoni mu kish bloku, e të bona, e të bona zero, mërzita dhe ma shumë. Edhe? E mura i dhondri, jam kështë për ndreq, tha që për këshyri. Po? E mure ndreq, tha që për të bën. Për ta ta përvaj, pe prek numrin e vetë. Ha? A di mëri qa i dul? Qka? Dhondër magori. Oj, e, hop, oj, e, hop. Po qysh e ki memoru, që ashtu qysh e ki regjistru? Po ti, o të kom thonë në lexo ka një herë naj sen, e kishe di që nuk bën me regjistru ashtu se ta sheh dikush. Ja po mirë e ki, valla, se leximi është e mirë. Po, Ama normal. fort, bre, fort e i mirë. Po, normal. A din ku pe di? Ha? Se aty njani lexoj ke sahatat e ujit. Po? Sot është deputet. Me dhe diçka, he? A mos pahiri punon në fabrikë të Milkës? Pse po do me thonë që me omël se çokollada? Jo, more jo. Po më dukesh original sikur e lupa në reklamë të Milkës. A ti çka? Erdhi dhe djali erdh. Po? Menova që ai po din diçka. Po? A, sa hitë sen. E të qartna. E ku, ku desh luta. Ha. E ti kthena. Ti e kështu e, ti ashtu e, ti s'bën e ti. O, çka si thash? Dhe sa mo në fund, a di qa e thash? Çka? Se mos, ki, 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 të natja thash. Po? Thash ti e debil edhe i papërgjegjshëm si baba jot. Po? Kur burri pe atjetë. Mu, tha, po më thuj pa debil e i papërgjegjshëm. Thash ti më shile, se s'jam tu folë me ty për ty. Po, bro. Nejse, s'ki faj, se shëra. Asë në burrin tem se lo me folë diçka çka nuk din. Po. Sikur ke jo të s'ka di qaj so, po, po, po. Nejse. Bile më kujtohet sikur sot, Kur u patëm martu atëherë, rrugës tu shku për komunë, i thash, Ngo ti loçka eme, thash, kur shkojna te ofiqori i komunës, Po. ai ka me të vet, ti filan fistiki, e merr filonën për gru. Po. Tha, po, thash, dije, maje në men mirë qëto, është hera e fundit që dikush të pyet ty diçka. Mirë i ke thonë. Boll mirë i ke thonë. Ja, ja, po bëlke, shëre, shurdhojke, le, s'ka mo, a di që më tha? He. Tha, u, tha, po tash tha edhe she, tha edhe nin, tha një sent mirë, tha e pas na bo që bilet pas na shëru. Qa me bo? Po ti mu hala nuk më kallzove ku a problemi i krejt qësajna? Që që tash e merr vesh. Ha, Ra nota. po? Ra nota. Po? Ran me flejt kejt. Unë e sytë kapsull trak, e këshysha tavanin. S'ën flejshe? Ja, ja, s'misha me flejt për nervoze, për i, për i mërzis, për i, për i Ha. natit. E si të kom prit mu bo 4 i mëngjezit. Po? E t'ju kom afru. Po? Burit aj të flejt, e kom shashtris. Çu! O, qa u bo? Çu! Ha. Kush i ka fitu botërorin 2015-ën, futbol? Po? Tha Barcelona. Po? Thash, kush kryeson në Londër? Po? Tha Manchester City. Goli i parë, thash në botëror? Tha Klose. Po? Thash, e, qa e pyta edhe diçka be për futbol? Me sa golla, garant. Me sa golla diçka, po thash, me sa golla? Tha 16. Po? E, po më përthet, po qa dreqin ki, tha që po më veta, këtë sabah la sy të mshela, si na sabah s'mu qu, o, thash, kur më së qofsh e 700.000 dreqin t'hangshin. Për futbol po t'bjen men, a dje unë e ditë lindjen, ty s'tonë men.